1 qershori është dita e fëmijëve. Atmosfera festive është ndier gjatë kësaj të martë ku do në qytet, madje edhe në institucionet arsimore. Në çdo vend kanë qenë protagonistë fëmijët, në çdo shesh, shkollë, por edhe familje. Ndërkaq, edhe sheshi Liria i qytetit ishte dekoruar në kuadër të 1 qershorit. Shumë voglush të shoqëruar nga prindrit kanë bërë foto në këtë ditë. Po kështu edhe nxënës shkollash së bashku me mësuesit kanë zgjedhur të vizitojnë sot qytetin, duke mos harruar që nuk ka 1 qershor pa dhurata. Po çfarë është 1 qershor? Është dita e fëmijëve. Qytet sot ju prisni dhurata sot? Po. Shumë mirë me prindrit. Do me lindë një dhurat? Po. Qfar, apo se din jako? Nuk e din, do ma bënë surpriz. Po qfar është një qërshu? Festa fëmijëve. Qfar dëshironi ju sa? Që të daljem, të kënaqemi. Ti do më bënë qende i fëlltan. Da, po të? Unë disha të bjek një skuter elektrik. E për kjo gjikon e ka dashur. Një qërshore është ndruar jo vetëm në një ditë festive, por edhe sensibilizimi për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimit ndaj fëmijëve. Është dita kur vetë fëmijët shprehen lirshëm për të thënë të drejtat e tyre dhe në ndryshim nga të rriturit, protestën e realizojnë nëpërmjet lojrave dhe festave. Gëzuar sot të gjithë fëmijëve.